إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نيون قلوم كمي فول për disa mëkate, të cilat tam janë prej mëkateve të mëdhoja, nuk janë të vogla, nga se për me ditë mëkatin ashtë i madh apo ashtë i vogël, kemi thonë se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ajeti fjala Allahut azza wa jalla për atë mëkat ose mallkon ose kërcënohet me dënim të madh ose diçka të ngjashme me këtë, ose i kërcënohet Allahu me zjarm. Do thotë kur vjen këtë lloj mënyre kërcënimi në ajet ose në hadith flet, do thotë e ka kuptimin se ai mëkat nuk është i vogël, nga se për gjona të vogla nuk mallkon Allahu azza wa jalla, se Allahu azza wa jalla është i mëshirshëm. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për ndonjë mëkat të vogël nuk mallkon, as nuk i kërcënohet me zjarm nëse është mëkati i vogël. Do thotë vetë se mëkati ka peshë, është i rënë, andaj çdo ajet dhe hadith kush për me mallkimi ose kërcënimi me zjarm ose me xhehenem, dije se ai mëkat është i rënë te Allahu azza wa jalla, andaj ka ardhur dhe kërcënimi në atë mënyrë. Ne kemi përmend javën e kaluar disa mëkate, inshallah prej mëkateve të cilët na do të vazhdojmë, e që janë të mëdhoja, e që njerëzit mendojnë janë të vogla, është fylli ose muzika kur jeti në kënaqësi, edhe vajtimi në mërzi. Këto dy zona janë zonat mallkum. I ka mallku Allah azza wa jalla dhe i ka mallku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe pse njerëzit në shikimin e vet i shohin të vogla, me marr njëri mira fillit kur të kësht në kënaqësi, i ka rani gzem ati edhe i marr fillit i bjen, ose e marr ndonjë mjet tjetër, një instrument tjetër dhe i bjen ati na për gzimit, dije se kjo është për veprave mëkateve, nuk është e vogël, nga se është përmend mallkimin këtë punë. Gjithashtu ka vdek njëri ose i ka rani fatkeqësi dikujt me një shtëpi dhe familja e tij janë çuar dhe vajtojnë, e çajin në hallin e tij dhe vajtojnë, nuk është edhe kjo vepër e vogël, mëkat i vogël, por këto janë mëkate mëdha. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sawtani mal'unani fi dunya wal akhirah. Dy zona janë të mallkuar në këtë botë edhe në botën tjetër. Ka thënë mallkimi për ato dy zona ka filluar në këtë botë dhe vazhdon edhe në ditën e ahiretit. Mizmarun 'inda ni'ma. Zoni i fyllit ose i ndonjë mjetit, instrumentit, kur Allahu ja ka dhënë dikujt ndonjë dhunti, ja ka dhënë ndonjë çmir, e pastaj ai pikëzimet e ka bërë këtë, ky zon është zon i mallkum. Warinatan 'inda musiba, edhe vajtimi kur njerit i bën ndonjë fatkeqësi. Në këto janë dy mëkata prej mëkateve që nuk janë të vogla, nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka përmendur se mallkimi për ato dy zona fillon këtë botë dhe vazhdon ditën e ahiret. Gjithashtu ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, la yakunanna fi ummati aqwamun yastahillun al-hirra wal-harira wal-khamr wal-ma'azib. Kan me kon hadithi Buhariut, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kan me ard prej ummetit tem njerëz, domethënë kan me qenë prej muslimanëve, të cilët kan me bën halal, kan me bën halal zinon, mëndafshin alkoholin edhe instrumentat e muzikës. Që dhe më thotë, këto sende kanë qenë ndalume në kone për nga mberi sallallahu alaihi wasallam, dhe ndalesa për këto vazhdojnë deri në ditën e kiametit. Mirë për nga mberi sallallahu alaihi wasallam, nga mrekullia e fjalëve ti, e që fletë për muqjizën, se për nga mberi sallallahu alaihi wasallam nuk ka folë prej vehtës, nga sa Allah ka thonë, vëma e në thiko anin hëva in hua illa wahjën juha. Ai nuk flet prej hamendës, po ajo që e flet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është padhe që i vjen. Kone pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk kanë pas musliman, nuk kanë qenë musliman sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që janë marrë me këto vepra të ndaluara. Mi po pejgamberi ka lajmëruar se kanë më dal njerëz të mëtej tëm, të cilët kanë mjavnu veshin çetive haramave dhe kanë mi llogari të vogla ndoshta. Dhe kjo ka më qenë shkaku që ato kanë mi vepruar, kanë më pirë alkoolin, kanë më bozinon, edhe kanë mi përdorur instrumentat e muzikës. Ndështë të sot nuk është e paraqit mesin e muslimanve, mi për në kalumën ka pas të ditat këqia, për aty e ka qenë kër i ka rat dikujt në një musibet, i ka rujt flokt, i ka hek flokt. Këte e kanë bo edhe gratë në të ko, në radit vjetër, e pasaj për nga mberi sallallahu alaihi wasallam ja ka ndalu këtë vej për ka ardhë me këtë dinin, me dinin islam,
edhe mbetë kjo vepër ndalume ku do që tjetë në të të kushe pranën islamin edhe ata cilët nëse kanë këtë tradit i obligohet largimi për kësaj ka thonë për nga mberi s.a.s. la'na Rasulullahi s.a.s. e ka malkua dhe të transmitusi e ka bo la'nat e ka malkua i dërguar i Allahut men halaka kush e run kokën e ti në thonë në rast musibetit në rast fatkesijës në gjithashtu në rast fatkesijës në të ka prej traditave të cilat kanë met në përvende është edhe ajo mshumja e ftyrës ose grithja e ftyrës dhe shkoqja e rrobave dhe fjalë e mirë jone ose mirë për neve shka na ka gjetën dhe në thotë këto fjalë janë vepra të cilat sot kanë met edhe në popullatën tonë edhe kanë qenë traditë para islamit para se marrë pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem dhe janë të vazhduar në thotë këto janë prej veprave shka pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem i ka ndalu dikush i llogari të vogla mi po kë janë prej mëkateve të mëdhoja ka ndalu pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem nëse i bie dikujt ndonjë musibet i vdes dikush që ai mbi mshuftyrës vet nga mërzia ose mi shkul flokët e veta sa kënështë e bojnë gratë këta apo mi shkot qëteshat e veta ose me thonë mirë për neve shana ka gjithë neve kërkan se ka gjithë nëse kësi fjallë në me thonë këti kuptimit ka thonë për nga mberi sallallahu alaihi wasallam la'an Allahu al-khashimat wajhaha Allahu e ka malku atë grua e cila e grithë tyrën e vetë ose i mësën tyrës vetë prej musibetet fatkesis që i ka ndodhë wa shakat e gjejbeha dhe jetë që ka i shkot qëteshat e veta wa da'iyatu bil wayli wath thubur dha yatet rat mir per neve shka na ka gjetur ne mir per neve shka ka ndodhur me neve gjithashtu prej veprave te mallkuma apo prej mëkateve te mëdhoja esht ato gratë te cilat i heqin apo i hollojn vetllat e tyre kjo esht prej mëkateve te mëdhoja ose rrallimi i dhomve e kanë pas tradita rat gratë për me këthy bukurien e kanë pas qef mi dhejnë dhomët mes zdo dhomit që me lanë prastirë mes dhomëve rallimin e dhomëve dhe kjo është logarit për i bukuris gruas dhe këte e kanë bon në gjahiljet e islami ja kanë dalu dhe kjo është prej mëkateve të mëdhoja gjithashtu prej mëkateve të mëdhoja është vizatimi i trupit mu të tovirat e cilë ndodhë të na edhe kja është prej mëkateve të mëdhoja këte e kanë bon gjahiljet gratë shumë e kanë bon dështë a më pak burrat ndërsa tashtë bonët ma shumë të burrat sësa të gratë mi pëket kja është prej mëkateve të mëdhoja ka thonë për nga mberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin e Bukhariut lanë Allahu al-washimat ka bo Allahu lanet ato gra kjo ka qenë e njërë të gratë s'ka qenë të burra mu të tojrat e tashtë i është banë të burra në të të i ka bo lanet ato gratë të cilet e vizatojnë trupin e tyra wal mu të nem misat dhe ato të cilet i hodojnë vetlat e tyra wal mu të thelli gjati lil husni dhe ato gratë të cilet i rallojnë dhomë të tyra për bukuri el mugajirat khalkallah të cilet e ndrojnë atë formën çka Allahu Azza wa Jall i ka kriju në ta. Në dhëtë këtë fjale ka thonë Abdullah ibn Umeri, ka fillu dhe i ka bo lanet. Dhe ka thonë njona për e grave muslimona, e kanë thirë umu Jakub. Ma hadha, i ka thonë ja Abdullah, shka i t'i bon lanet t'i këto njerës, këto grave, pëse i ban lanet? Ka thonë Abdullah, wa ma li la al'anu men la'ana Rasulullahi sallallahu aleyhi sallam. Shka kam onë që nuk i baj lanet, ato shka i ka bon lanet, i ka malkue pejgamberi sallallahu aleyhi sallam. Wa fi kitab Allah, ka thonë Abdullah ibn Umeri bile edhe libri Allahut Azza wa Jall i ka malku këta gra kalet wallahi lakat karatu ma bejnë lewhini fa ma wajetu ka thonë Abdullah ibn Umeri ki umu Jakub nana Jakubit ka thonë une kam ledzu Kur'anin prejnë fillim dhe mbarim dhe që kitë malkim që ka e te botin nuk e kam gjetë dërsa ti po thua është në libri në Allahut kalet wallahi la in karatihi lakat wajetihi ka thonë wallahi me pas ledzu ti Kur'anin prejnë fillim dhe mbarim e kështë gjithë që ta shka pëta themone ka thonë a nuk e ke gjithë fjallën e Allahut wa ma atakumur rasulu fe khudhuhu wa ma ne hakum anhum fentehu atë shka jo ka obligu për nga mberi sallallahu alaihi wasallam mirna dhe atë shka jo ka ndalu për nga mberi lena e ke gjithë këtë ajet në që këtë ajet hinë krejt që të ndalejsa të cilët për nga mberi sallallahu alaihi wasallam i ka ndaluë
Në dhe gjithë gjënë që e ka ndalu për nga mberi sallallahu aleyhi sallam është sukur me pas ndalu e Allahu subhanahu wa ta'ala. Në dhe qofta e ndalesa në sunnet qëllën e për nga mberi sallallahu aleyhi sallam apo ka ardhë në Kur'an është e njajshma, është e njëjt. Andaj nuk është e drejtë e muslimonit apo nuk është mirë për muslimonit me thonë nëse vjen dhe një ndalesë dhe i thuhet e ka ndalu për nga mberi sallallahu aleyhi sallam e njani për e neve me thonë bere libri në Allahot Kur'anin të këshirë mi ashtë ndalesën tënë. Nëse nuk është, une nuk e pranojt. Nëse nuk është në Kur'an, unë së pranojt ndalesë për të tërkujna. Po, do të me ditë se muslimat të morën dinin e tyre për di burimeve. Prej Kur'anit, fjales Allahot Azrajal edhe sunnetit për nga mberi sallallahu aleyhi sallam. Që të dyja janë vahj, shpalje prej Allahot subhanahu wa ta'ala. E qka është dalimi mes atyre dyja, ka një dalim, aja apo disa dalime, disa ndarje mes Kur'anit dhe sunnetit, aja është se fjale Allahot Azrajal, aja qka është në Kur'an, ka zbrit prej Allahot me tekst, dhe më thanë shpalje, po edhe teksti qysh është në Kur'an, qashtu ka zbrit për Allahot subhanu wa ta'ala. Ndërsa hadithi është prej Allahot, e ka përcjell pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mirë po tekstin e ka formuar vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Mënyra që ka dalë është formuar nga teksti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ndërsa kuptimi është prej Allahut azza wa jalla. Ndërsa Kur'ani është edhe teksti edhe kuptimi prej Allahut subhanahu wa taala, pastaj Kur'ani me ta bëhet ibadet Allahu lexohet namaz, ndërsa sunneti nuk lexohet. Më rëndësi është që të dijat janë wahj, është shpallje dhe të dijat mirën bazë për me jetu njeriu apo me zgjidh problemet e veta në jetën e vet. S'ka mundsi njëna pa tjetrën. S'ka mundsi njëna pa tjetrën. Nëse s'ka sunnet, s'ka Kur'an. Nëse s'ka sunnet, fjalë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, s'ka mundsi me ekzistuar Kur'ani. Andaj nëse sulmohet sunneti, dije se është sulmu Kur'ani, fjalë e Allahut subhanahu wa taala, nga se gjithë shërimet të cilat kanë ardhur rreth Islamit kanë ardhur në sunnet. S'ka mënyra namazit në Kur'an, përveç obligimi ka ardhur. Allah azza jan Kur'an ka thonë aqimu salat dhe falë namazin, ndërsa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka treguar mënyrën se si më fal. Allah azza jan ka obliguar namazin, ka thonë inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Vërtet namazi është obligim për muslimanin kohën e vet, ndërsa kohën ai ka kallëzuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çdo namazi kur fillon koha e tij dhe kur mbaron. Ka thonë Allah azza jan wa addu zakat yabna zakatin, ndërsa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka treguar sasinë e zakatit, secili sens se si ipet. Në thot s'ka mundësi Kur'ani mu kuptu pas sunet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Andaj Abdullah ibn Ameri ka thonë se grus me pas lexuti Kur'anin e kishe gjetë që që tash ka pëta them une, se nga si që tash ka pëta them une e ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E ato që e ka thonë pejgamberi, Allahu na ka obligu me marë. Andaj ka thonë wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu, ato që e ka obligu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mirë në mëse këthene. Në do qka vjen nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mirë. Ashtu Allahu na ka obligu, dhe kjo është edukata e muslimanit. Kur djen prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sikur me ardh prej Allahut azza wa jall. Ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadith, ka me ardh një kohë dhe keni me gjithë disa njerëz ulën kolltuçet e veta. Dhe kur t'ju thuhet, ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kanë me thonën, ata shka e gjojnë në Kur'an e lejojmë. Ka lemru pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për njerëz këtij lloji, të cilët kanë mjaftish shpinën e fjalës pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe kanë më thonë na e pranojnë veç ata që kanë Kur'an. E ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ndërsa mua mos dhon Kur'ani edhe diçka e ngjashme sikur Kur'ani. Ne do të zbrit Kur'ani, të cilën ne e kemi pranë, edhe lexojna, gjithashtu edhe fjalët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam janë zbritje prej Allahut subhanahu wa taala. Andaj Allahu ka thënë wa ma antiku anil hawa. Kur flet pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk flet prej hamendjes, po shpallje e cila i shpallet. Abdullah ibn Ameri këtë çështja ka bërë qartë se grus se ti me pas lexu Kur'anin tu kish bën e qartë kjo. Në ndatë sikur ta kishe lexu me kuptim dhe ngadal, kishe medituar atë që ka ardhur, që ka lexuar, e kishe marrë vesh se krejt atë që ka obligu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam hinçi këtë ajetin e Allahut azza xal, çka ka thon pejgamberi merrna, në ndatë sikur me pas urdhrua Allahu azza wa xal. Dhe për kësajna kuptohet se atë që ka ndalu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e merr hukmin, e merr atë gradën e ndalesës që ka ardhur në Kur'an. Fjallën Allahut subhanu wa ta'la, prej tyra është dëntat edhe të lojet ndalesis. Gjithashtu prej vejprave mëdhoja, dhe më thënë harabën me të mëdhoja që Allah së gjeli ka ndalua dhe pingamberi sallallahu alaihi wasallam, është ata të cilët e hajnë kamatën. Kamata është prej vejprave të ndaluma dhe prej harameve të mëdhoja, edhe ai i cili e ushqen dikan me parët e kamatës. Mos thot dhe njohni prej neve one se ha parën e kamatës, ama që anë për marrë për jap një drejk me parët e kamatës. Ja,
edhe ai i cili e ushqen dikan me parat e kamatës, ai që e han, po nëse se han, e do me ushqi që kërkan, prap edhe këtu është harabi i madh. Do të edhe ai i cili e han, edhe ai i cili e ushqen dikan tjetër me parat e kamatës, edhe ai i cili e shkruan atë marrëveshje, atë tregti e cila bëhet me kamat, edhe e shkruan marrëveshjen, zakonisht kur hin me ndonjë biznes të madh, tregtar, e fillojnë e bojnë atë marrëveshjen me shkrim. Edhe njani prej tyre shkruan, nëse në çat marrëveshje ka kamat në qatë marveshje, a i cili e ka shkrujtën e ka haram të madh dhe ashti madh kub njajit si kur ato shka e hajnë atë kamat. Mi bët gjithashtu në gjatë marveshjes morrin dëshmitarë me dëshmu për marveshjen, edhe ata të cilët dëshmojnë mirën si dëshmitarë në atë marveshje, edhe ata janë prej mëkatarëve të mëdhoj. Edhe ka thonë për nga mbejës asëm walau i sadaka, edhe aj e cili e ndalë zeqatin. Dikush e ka obligim zeqatin, mi pa aj nuk e. Thot pengamberi sallallahu alaihi wasallam, transmeton Ibn Khuzaimah sahihun ati, nga Abdullah ibn Mas'udi ka thon pengamberi sallallahu alaihi wasallam, akilu rraba wa mukilahu, aj cili ha kamatën dhe aj cili ushqen dikan tjetër me kamat, idha alimahu, duke e dit këta, wal washima, dhe aj që e vizaton trupin e saj, wal mutawashima, dhe aj që kërkan vizatohet, ju bohet kjo të toazha, walau i sadaqah, dhe aj që e ndal zeqatin, e pengon e ndal zeqatin, ju ka bo obligim zeqati, aj nuk e nëzirë zeqatin. Wal murtedu arabijen ba'd el hijrati, dhe aj qëli ka bo ridde, ka dal prej dinit mas ju kon musliman, mas i ka hin islam dhe i ka thon vetit musliman, pas taj ka dal prej dinit. Mel'ununa ala lisani Muhammedin sallallahu alaihi wasallam jom al qiyama, ka thon Abdullah ibn Mas'udi, këto grupe njerëzit janë të mallkuar në ditën e kiametit nga gjuha e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu ka një hadith tjetër, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, la'an Allahu akila riba, Allahu e ka mallkuar atë që han kamatën, wa mukilahu, dhe atë i cili ushqen dikant tjetër me kamat, wa shahideihi, edhe ai i cili dëshmon, edhe dëshmitar që dëshmojnë atë marrëveshje, wa katibahu, edhe ai i cili regjistron e shkruan këtë marrëveshje, hum fihi sawa, ka thënë pejgamberi, të gjithë këto janë të barabartë në mallkimin e Allahut subhanahu wa taala. Këto e bërë muslimoni një dobi, aja është që shumë njerëzi nuk kanë kujdes, aja është lonja e parave në bank, dhe thëtë une nuk e marë kamatën, aja pare u ka bo me kamatë, e ka shtinje, ndështëta se ka pas detirush me mi qu parët në bank edhe ki i ka qu, me qefin e ti, i ka qu parët në bank, e pas të i është rritë kamata, dhe kur ka shku mi marë parët e veta, ka thonë kamatën se duune, zdu me hinë këtë haram, të cilin Allah azza wa jalla ka bërë, e ka marrë parat e ja kalon kamot. Du me ndu që kjo është lirupi kamotës. A ki ka arru se kja t'i ushqi ato me kamot. A t'i rështë e kalon. A ta hajnë për që ati kamotës këtina. Ase, ki ka ndihmu me forcu që atë bankën me parat e këtina. Dhe me thonë ato, shkapolojnë me kamot, ki vishë që shti ndihmu e me parat e veta. Gjithashtu, hen atë edhe ata të cilet e kanë regjistruat marveshe që kalon parë me kamot. Dhe të këta persona nuk lirohen prej kamatës në këtë rast. Këtu është ka do të me vepru këta, që mësë me ranë që këtë ndalejës, do të mi marrë të parët e kamatës, mësë mi ushqi familjen shpe, asë me ushqi di kanë ma të parët kamatës, pa të parët kamatës milion për shemë në rrugë, ishtë në rrugë, ishkele njerëzit, jo mu ushqi di kosh me ta. Jo mu ushqi, mu liru prej haramit, jo se ka se vapë. Kesh ka e ka shtu rrugën me parët e kamatës, nuk ka kur farë se vapi. Vec se ka shpëtu prej haramit që se ka shtin ushqimin shpët vet, as nuk e ka ushqi dikan me ato parat e kamatës. Gjithashtu prej veprave të ndalume është hapja e varrëve njerëzve që kanë vdek parësyje. Ska arsyje e qilë varrët e njerëzve. Ka thonë për nga mberi sallallahu alaihi wasallam, la'ana al-mukhtafi wal-mukhtafia, Allahu e ka bo la'anet. Ka hadith Aishës radhiyallahu anha, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka mallkuar atë i cili hap varrin e cil varrët trupat e njerëzve i nxirr pa kur parasysh, pa sebeb, sigurt e nashka e bojnë au thon kanë vdek njerëz që i kanë varros, pastaj u kujtohet pas një viti hajde se do na mi kap një andru vejnë se dëshmor nuk ban milion atë. Ndërsa në sunet pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kjo është vepër për veprave të ndaluara, mallkohet ai i cili e vepron, nuk lejohet mund nxirr trupi i njerit pasi që është varros pa arsye, vetëm se për me bo qef e me bo një loj feste dhe ditë kremtimi për dritën e dëshmorve, morën dhe i nxalin i nxirin trupat e njerëz e pasi që ka vdek dhe i nxalin mërzijat
familjeve tyra. Kja është për veprave të ndalume, për veprave të ndalume që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu për veprave të ndalume është mjumat ndë një vlau tënë me hekër. Këmat kënë se pojmë shonë. Veç mjumatën është për veprave të ndalume. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men ashara ila akhihi bi hadidatin, kush jumatët vëllot vet me hekër, fa innal malaikata tal'anuhu, e mallkojn melekt hatta yad'ahu, derisa ta lën hekrin, e mallkojn derisa ta lën. Wa in kana akhahu li abeehi wa ummihi, edhe sikur të jetë vllojti i prej nanës dhe babës, vetëm se kiu ka mat me hekër, e mallkojn melekt derisa ta lën hekurin. Se ka orë në hadithin pengamberi, sa sënë hadith tjetër, ka thonë, la ju shiru ahadukom ila akhihi bisilah, mos ju matën dhe një vikosh vlad vetë me armë, fe innehu la edri ahadukom, la alle shejtan janë zaafi jedihi faqa fi hafrati minan nar, se ndosha shejtani janë zerë padashe prej dorës ti, edhe godet vladën vetë me armë, dhe ki bjen me një gropë prej gropëve gjehnejmit. Pse? Se pengamberi, sa sënë, ja ka ndalum ju matë, e ki veç të lujtu një umata, pas ta e vret vlaun e vet, e ka hap një grop për gropa të gjehenimit për vetën e ti, nga se se ka respektua fjallën e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Pas ta i për veprave të ndalume ashtë rishveti, marja e rishvetit ose kërkesa e ti. Ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, që transmeton Abdullah ibn Omeri, la'ana rasulullahi sallallahu aleyhi wasallam errashi wal murteshi, e ka ba Allahu lanet ate i cili jep rishvet edhe ajt i cili merr rishvet. E ka bole anet për nga mbejë sa salem atë i cili jep rishvet edhe atë i cili e kërkan rishvetin, merr rishvet. Në të rishvet qka është? Rishvet është me dhonë ti pasuri për me marrë një diska qka sështë hak i yti. Për me dhonë ti pasuri për me marrë një send qka nuk është hak i yti, nuk është e drejt e jotja. Kjo është rishvet. Dhe ti e di këtë punë, shembull, jezon me njonin për tokë. E pastaj keni dalë në gjyç ose në mesin e burrave muzhiku me Kur'an dhe Sunet. E pastaj njoni prej tyre di që ki s'ka hak në tokën që ka të dashmi ja marr atij tjetrit. Çka ban? Ati që ka me xhiku në çështje, shkon i jep pasuri, thuaj që unë kam hak tokën. Ç'kjo është? Shaka dhon rishvet, edhe ai tjetri asha e ka marr, çto janë hina ditën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam të mallkuam. Mi për njoni ka tokën e vetë, ka tokën e vetë, dhe janë që komunistat ja kanë marë se s'ki drejti me ka një pasën, ja kanë marë me një vakt që ta shki dënë me këti tokën e vetë, s'ja këthej e ki ta shki mundohet s'ka mësi. I thot njoni për atyje se të më paguish, on të nëziri tokën. Aj që ka i merë parët është rifet gji, ka marë rishvet, aj hen malkim të haditit për nga mberi s.a.s. Amo që kishe i ka dhonë për me nëzir tokën e vetë, pasurin e vetë, hakin e vetë, ki nuk është shaka dhënë rishvet. Në ki nuk hin, hadithin e pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, nga se kin këtë ras është e mbrojt hakin e vetë me pasuri. Në të tëtë, rishvet është kur ti dënë me dhënë diqka për me mbrojt një sen shka sështë hak i yti me pasuri. Mi a marrë dikujt hakin e vetë me pasuri. Në këtë mënyrë, kjo është rishvet. Ndërsa me mbrojt shpijen tane, dojnë me të apri shpijen, mundosh mi ndalë, mundosh gjitha mënyrat së mundet, mejtë mënyra e vetë me pasuri. Atëherë mbron, me pasuri kjo nuk është rishvet. Aisha e ka marrë rishvet. Ati që ke dhonë, jo, se ti tash jetë e mbrojt hakin tanë, drejtën tane, ndërsa dikush ato dashme ta marrë hakin tanë. E kur është pyetja haki jetë me mbrojt, të lejohet me mbrojt, me gjithë atë shka e ki mundësit e tua, qoftë ajo me pasuri, ose qoftë me fjalë, ose qoftë me shpirt. Gjithashtu prej veprave të ndalume apo prej harameve të mëdhoja është me masakrua hajvanin, mos lasmi për njerin, me coptu trupin e hajvanit, jo me therrje të fetare, do të thonë jo therrje të lejume që e ka lënë Allahu azza wa jalla, po me marr mja hek një kam kafshës. Nga se ka prej mushrikve, do të thonë prej jo muslimanëve, të cilët se kanë dërt me hunger coftinën, dhe prej tonë aty ju duhet një copë mish, do me hunger një drekë. Ta se merë me prej lopën, krejtë, ju du të vishë një copë mish, e lidhë lopën edhe a hek një copë mishi, edhe e merë repijek edhe ahan. Kjo është prej veprave, ndalume, qysh ka thonë për nga mberi, sa dhësem, lanë Allahu men methele bil hajwan, e ka ba Allahu lanet, e ka malku atë e cili
e masakran, e copton, ja hek copat mishit hajvanit. Gjithashtu prej veprave të ndaluara që është haram i madh është me marr diçka prej gjallësave të Allahut azza wa jall. Shenjë. E merr lidh edhe e merr shenjë me gjujtën ta, derisa ta mysh. Apo dini me gjujt drejt, apo dini me gjujt drejt. Kjo është prej veprave të ndaluara. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që Abdullah ibn Umeri thotë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka bërë lanet. La'ana man ittakhadha shay'an fihi ar-ruh garada. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka mallku atë person i cili e merr diçka prej gjallësave, shenj, metn, me gjujt. Nta. Në thotë lidh edhe fillon me gjujtën ta. Gjithashtu prej veprave ndalume apo prej mëkateve të mëdha është djegja e kafshës në fytyrën e saj me lan shenj. Dhe me thonë, kafshës, mim shumë ftyr, është për veprave ndalume. Ka thonë, tas me thonë, Abdullah Jabir, ibn Abdullah, radiullahu anhu, se pengamberi sallallahu alaihi wasallam, për rrëth pengamberit, ka kalu një gomar, dhe ftyrën e ka pas djekt, i kanë lanë shenjë, me ditë se gomari i kujtë është, mësmi humë. Dhe këte e ka bon ftyr. Ka thonë, pengamberi sallallahu alaihi wasallam, la'an Allahu ledhi wasamah, Allahu e malkoft atë që ja ka bon këtë shenjë, ja ka dje këtyrën nga marit. Nëse në hadith për nga mberi sallallahu alaihi wasallam tjetër, kër e ka po nga marin këtë fojnë, ka thonë, emma belagakum, a nuk ju ka ardh juve, a nuk ju ka mërin fjala eme, enni la'anet la'antu, men wasem el behime, se on e kom bon la'anet, e kom malkuat e cili i len shenjë, e dje kafshën në ftyrë, fi vajhiha, au darabaha fi vajhiha, apo i mshën kafshës në ftyrë. Gjithashtu prej harameve të mëdhoja është alkoholi. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, la'ana Allahu al-khamr. Allahu e ka bën lanet, e ka mallku alkoolin. Wa sharibaha, dhe ata i cili e pin alkoolin. Wa saqiha, dhe ata i cili çet dikujt me pi alkool. Ka prej muslimanëve sot, të cilët kur ti vjen një shka, i krim puna ajo, ja, marr vesh. Tashti do të miqit alkohol me pije në formë respekti, thotën se pije o këton, po së banë me lanë pa pije ata. Edhe kja është i malkum, njëjnë si kur aji cili ka pi. Wa ba'i'aha, dhe atë i cili e shet alkoholin. Wa mubta'aha, dhe atë i cili e blen alkoholin. Njëjnë i blen për tjetër kanë alkohol, sem të blen për vete. Hinë në hadithin e pejgamberi sa osram që është i malkum. Wa asiraha, dhe aji i cili e ka marrat rushin e ka shtridh për mu ban alkohol. Wa mu'tasiraha wa hamilaha, dhe atë i cili ka kërku për mi ushtridh rrushi për alkohol. Wa hamilaha, dhe atë i cili e ka bart alkoholin apo e ka bart rrushin për alkohol, duke di që ai rrush atë shku për alkohol, ai e ka bart e ka qun venin ku do të mu ushtridh për mu bë alkohol. Wal mahmulatu ilay, dhe ata i cili është ngarku alkoholin beta ose rrushi për alkohol. Dhe nëse njeri e ka ngarku, njonit ja ka ngarku një thes me rosh për me quhën në një vend dhe dina që është për alkohol, ai person ose gajbet me rosh, ai cili është i bajtën, edhe nëse është punëtor, se këtu hinë meselja e punëtore, njoni ato punua dhe e kanë thirrë si punëtor me ngarku, me shkarku, dhe ai di se ai rushi keq kanë të ngarkuë, çka të shkarkuë, është rosh për alkohol i përgatitur. Është i sigurt në këtë çështje. Edhe ai fillon me shkarkuat alkool. Këhen këtë hadithin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, edhe pse është prej punëtorëve, argat, edhe kjo është i mallkuar në hadithin e pejgamberit. Wa akila thamanaha, dhaj i cili han prej fitimit alkoolit. Prej këto, janë të mallkuar fjalën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam se Allahu i ka mallkuar. Gjithashtu, hilja, prej veprave prej harame të mëdha është me bë hilën shariat. Mu mundu me bë dredhia. Ka arë në hadithin e Bukhariu, transmeton Ibn Abbasi, se mirëtu Omer radiallani e kul, e kam dëgjua Amerin radiallani duke than, katel Allahu fulanen, Allahu e vraft filanin, e lem ja alem anën nëbije sallallahu alaihi sallam, kal, a nuk e ka ditë se pengamberi sallallahu alaihi sallam ka than, la'an Allahu l'jehud, Allahu i kam malku jahudit, hurrimet alejhim u shuhum, fe gjemeluha, fe ba'uha, se Allahu azza wa jall, ja ka bon jahudive, në shëriatin jahudive Allah Azzajal e ka zbrit haram e kanë pas me hangër vjamin, kanë pas haram me hangër vjamin, sigur të na që e kemi haram me hangër derin, e shka bojnë musliman
dele gjun derën, pastaj tha tonë nuk e ha derën. Unë e marrë shes, tani parët i ha. E këto e kanë pas ndalume me hongër vjamin e hajvanatit, jahudit. Edhe ta që kanë bo, tëta Omerë edhe ja ka bo, asë ka ditët që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë, Allahu i ka mallku jahudit, hurrimet alejhim ush-shuhum, ja ka bo Allahu haram vjamin, fe gjemeluha, fe ba'uha, e kanë marrë vjamin edhe e kanë shkrije, pastaj e kanë shit edhe e kanë hongër fitimin e vjamit. Në thotë kjo është hile, tradhti, mënyrë e mashtrimit të Allahut azza wa xal. Nëse Allah ja ka ndaluar atë vjamin, atë në mënyrë tjetër kanë hongër vjamin, në një mënyrë tjetër. Gjithashtu është edhe sot që është puna shembull meselen e derrit, dalin musliman të gjujnë derra, pastaj e marrin në shesin e hajt fitimin e derrit edhe thojnë na nuk kena të hongër derrin. Kjo është mashtrim. Mundon me mashtru Allahun azza wa xal. Për çka ata janë bën lanet, janë mallku jehudit. Dhe kjo është për veprave, për harame të mëdhoja. Do të thotë, mënyra e mashtrimit në fe, mënyra me nxirr dredhia, me bën fe, është për veprave të mëdhoja, harameve të mëdhoja, me kaç personat e përfundojmë. Alhamdulillah rabbil alamin. Po edhe një hadithi pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që ka folur për këtë çështje, ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, la tadhhabu al-layali wal-ayam. S'kan më shku nata dhe dita, s'kan më mbaru. Do të thotë s'kam u bën kiameti. Pa ndodh diçka, hatta të shrab fiha taifin min ummeti l'khamr, dhe sa ta pi një pjesë e umetit tem, njerës prej umetit tem kanë me pi alkoholin, jesu muna ha bigajri ismiha, e thirin apo e mërtojnë me tjetër emën. Në tëtë hile kanë mundu me bo, alkoholit kanë mja hek emën në alkohol, kanë mja loni tjetër emën, edhe pastaj e pinë kënës e është bo halal. Nuk është kjo halal, po dëntot kjo është hile, tradhti, mënyrë e mashtrimit Allahut azza wa xal, dhe kjo është prej harameve mëdhoja. Subhanallahu walhamdulillah.